Ka pasur ndonjë reagim nga autoritetet për të ndërhyrë në atë zonë, për të marrë me këtë situatë? Së fund mi kam informacionet që në atë zonë është gjendur policia dhe besoj edhe duhet të ketë përfaqësues të pushtetit vendor, por duhet të cilësoj se dhe deklarata që janë bërë nga pushteti vendor janë të paqëndra. Dhe pse e them këtë? E them këtë sepse duke qenë shumë herë pjesë e diskutimeve dhe konsultimeve me banorët për gjendjen në njësinë administrative Bukisht, përkatësisht, kemi shprehur disa herë faktin dhe kemi bërë paralajmërime për faktin që kjo zonë përmbytet dhe kemi kërkuar të merret në menaxhim e gjithë zona dhe pastrimi i kanaleve përkatësisht si problematika më e madhe. Dhe sot të gjitha këto deklarata, të gjitha këto kërkesa janë injoruar dhe mendoj që patjetër duhet që çdo instancë, çdo institucion të jetë për krah qytetarëve, është e drejta dhe është gjëja më e drejtë dhe patjetër është dhe detyra ligjore, është detyrim ligjor për ata të jenë këtu, duke qenë se ne bëmë dhe kërkesën për shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, duhet që ata të jenë pranë qytetarëve duke i siguruar atyre jetën, por ama nuk mund ne sot të neglizhojmë faktin dhe që nuk janë bërë ose nuk janë marrë masat e duhura për të parandaluar kjo.